شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. روغس طالا كيامات دوت باراتيتا لوي لوي دا جاولاش لوي لوي ماشتروس لوي لوي منديمش انا فتان تي سيكور شي فرمين دا كريزات كريزات كريوين لوي لوي دفييمة كريزات كريزات ان شوم تاولا زر نوكيان فتم تنا تتيت بيلي ما شوم يان Po s'po në intereson për të tjertë, të na muslimant, po në intereson krizat, problemet, fukaralloqet, smundjet, prishit e njeteve, largimi nga dija e vërtet, besimi për diçka që nuk është qashtu, të besoj se kjo është prej fes, ajo nuk ka të bëjë me fen. Është devijim shumë i madh. Atëherë njerëz janë largu nga dija e vërtet, prandaj vëllazër, duhet njëtë, këto tre sende t'i bashkojmë. Nëse nuk i bashkojmë do të resende, s'ka sukses. S'ka përparim. Muhamedi s.a.s. me ka pas dijen e pastërt, njerëz e fort të pastërt, edhe punën në të cilën ka qenë Muhamedi s.a.s. Vallaj, dijen e vlazër, se besimtari për zdo dit, për zdo jath, dhe për zdo muj, dhe për zdo vit, e ka dijen që duhet me pas, duhet me pas njerëzit, dhe duhet me ditë në cilën punë është. Në qëfar pune? Në ta që shofim na kemi hasë në talebe që e në botën arabe thënë, dëshira jeme flak të është shkojnë shkup dhe të këthejmë të bana si kur sheshe në kitin Medine të manë një karike të ulem gjemotit vjene dhe unë e hoshë e përmendim këta si shembul dhe shembut janë shumë të vlazër këtë e në devijim dhe vlazër kun start një jeti bot fillimisht për karike gjemoti, fotografia dhe kamera. A ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këta vetëm? Apo ishte i dërguar i Allahut që tregonte ders në xhami? Ishte marr Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një plak, nga ajo që kishte? Sallallahu alaihi wasallam ishte marr me fëmijë alaihi sallallahu alaihi wasallam, me fëmijë kishte luajt. Allahu te nesit radhiyallahu anhu kur i vdiç. Një plumb. Ishte mërzit, plumb. I tha ya Aba Umair, ma fa'al nughayr? Ja, Aba Umair, ma faal Nughayr, o Aba Umair, çka bëni Nughayr? Nughayr ka pasur në plumë. Është mërzit. Dhe e ka ditë sallallahu alajhi wasallam botën e fëmijës, nuk i ka fol sikur i madh, po sikur i vogël. Dhe ai sallallahu alajhi wasallam, pse ka qenë i dërguar i Allahut dhe pse ka ditë me kajt në hutbe e namaz, ka dënes, e namaznata ka fal, sallallahu alajhi wasallam e ka ditë me luftue, sallallahu alajhi wasallam, ai dhe momente të vështira ka pasur jetës, ai sallallahu alajhi wasallam ka ditë me luftë me fëmijën. Ka ditë me ngu edhe plakon, ka ditë me dëru edhe kundështimet, ka pas kundështime, prej ansarve, tri, janë konë, kanë thonë Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, i jep sonari dhe kurajsh, kurashitve, trimave të kurashitve, posa janë bo musliman, a shpatat tona akoma me gjak janë, prej atyra, a ju jep deve, neve s'ne jep kur gjahic, është marrë me këta dhe nuk ka shku Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam i thonë, që ju ishbe mu, thëni, që ishbe për muin të vojnë, a e dirime kush jam uneve, jo, por i ka marrë me të mirë, s.a.s. i ka kuptu ale i sato s.a.s. Kjo është dhja, në të s.a.s. duhet me konë besimtari, jo dhja e zyrës, jo gjendja e zyrës, jo vetëm zyre, ka njerëzje me ndoj vetëm në për zyre, vetëm, nuk është të zimi ati s.a.s. nuk është dhja ati s.a.s. u bezër, andaj dhja duhet shpëndat të masi kur që është. هل ترى كيف لبسنا في الترائيم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي